Agressioni fundit ushtaraki shtetit grek ndaj vendit ton, filloi më dy gusht të vitit 1929. Çuditërisht, vazhdon të konsiderohet si provokacion. Edhe historiografia shqiptare ka pranuar këtë qasje të butë ndaj fqinjit jugor. Po përse vallë? Ç'është kjo sjellje jo korrekte me kujtesën historike? Shumë dritje kanë mbetur në trajtimin e bërë nga profesionistët, kryesisht ata ushtarak. Për shembull, nuk dim rolin mbështetës të anglo-amerikanëve ndaj shtetit grek, e që për masa ka qënë, dhe e që karakteri. Mbështetje politike, logistike apo njerëzore. Pretendohet gjithashtu se forcat shqiptare janë ndihmuar me armatim nga Stalini, por nuk dim se çfarë ndihme tjetër konkrete kemi përfituar në atë situatë vështirë. Për shembull, bëhet fjalë për ndihmë financiare. Sulmi i armatosur grek i dy gushtit të vitit 1929 kundër Shqipërisë nuk ka qenë incident, as provokacion, por ka qenë luftë e vërtet me të gjitha karakteristikat dhe elemente i sulmi për pushtim, pa çka se zhvilluar vetëm në një pjesë të kufirit të territorit të vendit tonë. Është ndër atyre për të aneksuar Borjo e Pirit. Sigurisht që ka patur provokacione dhe ato kanë nisur në vitin 45, vazhduan me intervale gjatë viteve 46, 47, 48, dërsa në vitin 1929 u realizua një sulm frontal i fuqishëm ushtarak, i cili përfshiu mjetet ajrore, detare dhe toksore. Zona përgjatë kufirit, nga Vidohove e Devollit e deri në Konispol të Sarandës, ishte e rrezikuar të pushtohej. Me sa duket, Grekia kishte një plan të qartë lufte, edhe fqinji verior me të cilin i kishin prishur aleancat, u bë përkrase këtyre sulmeve shoviniste. Piramida 55 në zonën kufitare të Vidohovës në rrethin e Devollit u bë shenjestër e parë, ndërsa repart i vogël mbrojtësi ushtrisë tonë u bë mburoja e parë. Kishte ndodhur edhe më 10 janar të vitit 1929 një marshim provokues. Një kompani ushtarësh monarko-fashist përbër nga 100 vetë të ardhur nga Levica hyrin tokën tonë me formacion lufte në sektorin e Vidohovës në Bilisht. Tentuan sulmonin në befasi patrullën tonë që kurin të shërbimi dhe ta kapnin robë, ose ta zgjesonin. Pasi diktoi qëllimin e tyre, patrulla shqiptare hapi zjarrin. Ushtarët grek që kishin zënë vend dhe ishin përgatitur me kohë, hapën zjarr të rrët me pushke mitrolozë kundër patrullës shqiptare. Përpjekja zgjatim shumë se 2 orë. Agresorët patën 3 të vrarë dhe 5 të plagosur. Qëllimi i ushtrisë greke ishte marrja e qytetit Korçës. Barriera e parë penguese ishte Vidohova. Do shta kjo ishte arsye e sulmit të përqindruar në këtë territor. Komunikata operative e Ministrisë së Forcave të Armatosura të Republikës Popullore të Shqipërisë më datën 3 gusht të vitit 1929 publikoi njoftimin. Forcat monarko-fashiste të përbëra nga 3 batalione, të përforcuara me artileri dhe të përkrahura nga 15 aeroplan bombardues. Më datën 2/8/29 ora 05:00 sulmuan befasi dhe tradhtisht tokën tonë sektorin e Bozhigradit, në Devoll. Piramida 54-55 me një front prej 700-800 metra gjerësi. Pas 7 orë luftime me shumë tashpra me repartë të rojës kufitare të divizionit të mbrojtjes së popullit, mundën të hyjë në thellësi tokës sonë deri në 300-400 metra, duke marrë kuotën 1309 dhe të rrahin me artileri katundin Vidohovë. Forca tona në orën 18:30 sulmoi monarko-fashistët që kishin hyrë brenda territorit. I ndjekin deri në kufi dhe vendosin situatën. Nga luftimet e zhvilluara janë mbrarë trimërisht kapiten Memo në xhip nga duka i Tetelenës, aspirant ferit Bregasi nga vendreshja e Çorovodës, ushtarët e fik Ferati nga Mariani i Oparit, ushtar Shqyqyria Bdia nga Skrapari, ushtar Ibrahim Fetau nga Lushnja dhe ushtar Hasan Ramadani nga Shjaku. Gjithashtu janë plagosur edhe 6 ushtarë. Monarko-fashistët në këto luftime kanë patur mbi 100 të vrarë të plagosur. Ndërkohë, agresioni vazhdoi edhe në ditët vijuese. Thuhet se prej datës 2 gusht deri në datën 15, forcatonat kufirit gjatë luftimeve kundër monarko-fashistëve i kanë shkaktuar armikut mbi 300 të vrarë dhe 500 të plagosur. Por kjo është e parëndësishme para synimeve tyre. Prej një shekulli, politika greke ka ushqyer me fanatizëm urrejtjen ndaj shqiptarëve. Për të përligjur kështu propagandën mediatike, lobimet intriguese me fuqitë më dha të botës,
angazhimet e kishës ortodokse, rrjetet e spionazhit, diplomacisë, kërcënimet, deklaratat për sulm apo paradat ushtarake në të cilat trumbeton zhdukjen e shqiptarëve. Në sulmet e saj, Greqia aktivizoi drejt Shqipërisë mbi 70.000 forca të armatosura, mbi 50 avion, 80 tanke dhe një skalion artillerie me afro 400 juajc, kryesisht topa. Ndërsa shteti shqiptar mobilizoi dhe futi në luftë mbrojtëse 10.000 ushtarë, ndërkohë që pompante nga dëshmëria edhe 30.000 trupa tjera pranë zonës sulmuar. Grekia ishte zhytur në një luftë civile, e cila u shpërsua gjithnjë më tepër, derisa në vitin 1929 Stalini pranoi të ndërpriste mbështetjen për forcat partizane komuniste, duke respektuar kështu marrëveshjen e Jaltës, e cila parashikonte mbetjen e Greqisë në influencën britanike. Në këto kushte, brenda pak kohe partizanët greku vendosën në pozicione tërheqje, duke u grumbulluar përfundimisht të rreth malit të Gramozit, zona e fundit në zotërinë të tyre. Ata përballuan për shumë kohë sulmet e forcave qeveritare monarkiste, duke pasur edhe ndihmën e furnizimeve të fshehta sovjetike që u mbrinin nëpërmjet kufirit shqiptar. Trupat monarkiste greke atëherë shkelën territorin shqiptar me qëllim bllokimin e këtij kanali furnizimi dhe për të goditur në shpinë forcat komuniste. Këtu filloi edhe konflikti midis ushtrisë shqiptare që mbronte kufirin e vet dhe ushtrisë greke, konflikt i cili ka hyrë në histori me emrin Provokacionet e Gushtit. Përpjekjet midis palëve vazhduan me ndërprerje nga 2 gushti deri në 5 shtator 1929. Në zonat e Bilishtit, Kapshticës, Leskovikut dhe Konispolit, duke i shkaktuar Shqipërisë qendra civil dhe ushtar të vrarë, si dhe dëme materiale në fshatrat e kufirit. Gjithashtu, dhe forcat monarkiste greke lan pjetra ushtar të vrarë në territorin ton, madje dhe robër lufte. Sipas drejtuesve të formacioneve tona në frontin e luftës, shkojën ver Hoxha për të dhënë porositë veçanta majorëve dhe generalëve të ushtrisë, të cilët ishin ngarkuar për të përballuar situatën. Bashkëpunimi mes komunistëve shqiptar dhe atyre grek ende si zbardhur. Për shembull, më 24 shtator 1927, Marko Vafjalli zbëri takime me drejtues të lartë të shtetit tonë. Në përfundim të vizitës si kërkoi Enver Hoxhës të dërgonte 3-4 mijë shqiptar të qëmërisë për të luftuar në mbështetje dhe krah komunistëve grek në afërsitë të malit të Gramozit. Bëhet fjalë për banorët të shpërngulur me dhunë nga generali Zerva. Enver Hoxha ja refuzoi kërkesën. Gjithsesi, në fund të vitit 1929, komunistët grek u shpartalluan nga forcat e djathta që mbështeteshin nga Amerika dhe Anglia. Kryengritësit komunistë grek u përndoqën nga ushtria e mbretit. Një pjesë e konsiderueshme e tyre mbetën në Shqipëri. Të tjerë u vendosën në Jugosllavi, Poloni, Hungari, Bullgari dhe në Bashkimin Sovjetik. Komunistët grek që kërkuan strehim dhe mbrojtje në vendin tonë kishin sjellë me vete edhe një numër të konsiderueshëm robër lufte, domethënë grekët kundërshtar. Fillimisht u sistemuan në qytetin e Korçës, pastaj u shpërndan në Valia, Suk, Lush, Varibob, Zadrim dhe Burrel. Ata qëndruan në Shqipëri nga viti 49 deri në vitin 56. Shteti grek kërkonte me këmbgulje riadhësimin e tyre, kish në fillim, por kjo u realizua shumë vonë. Rreth 217 ishte kontingenti i parë grekëve që u nisën nga porti i Durrësit në muajin gusht të vitit 56 dhe mbritën në portin e Pireu. Atje u pritën nga familjarët e tyre dhe shpresuan të trajtimi financiar i shtetit grek, i cili rezultoi minimal dhe zhgënjyes. Brenda këtij viti u readhesuan edhe 2 kontingente të mbetura në vendin tonë, përmes kufirit toksor nga Kakavia. Kanë kaluar 72 vjet nga agresioni ushtarak i gushtit të 49-ës. Tashmë jetojnë rreth 1 milion shqiptar në vendin fqinj, të vajtur pas vitit 91. Pa përmendur arbanitasit që përbojnë gjysmën e asaj popullsie, e megjithatë, kohë pas kohë ngrejnë krye qëndrimet e qarqeve antishqiptare. Fatkeqësisht. Faleminderit.